Pas një përpjekje të dështuar javën e kaluar, këtë të premte arriti të konstituojë Komisioni Hetimor Parlamentar për subvencionim të blerjes së teksteve shkollore. Kryesuesi i këtij komisioni Shemseddin Dresha i shpjegoi qëllimin e formimit të komisionit ku pretendohet të kuptohet nëse procesi i subvencionimit ka shkuar në rregull apo ka pasur shkelje. Qëllimi i tij është që të shohim për si ka shkuar ky proces, a ka lëshime apo ka qenë gjithçka në rregull. Ju e dini që kanë qenë këto informatat në opinion lidhur me dështimin e dërgimit me kohë të tekste mësimore, ka pasur edhe fjalë të tjera të cilat janë ndërlidh rreth kostos, rreth mënyrës së blerjes, mënyrës së shpërndarjes. Shqetësimin për keq menaxhim të qeverisë me shpërndarje të parave të librave e ka shprehur edhe një herë deputetja e LDK-s Vlora Dumoshi, teksa polemizoi pak me deputetën e VV-s. Është dhëmshme se për 3 vite kjo qeveri ka bërë që procesi mësimor të mos filloj me ko, dhe sot nuk i kanë librat shkollore. Kjo është konstatimi jote? Po, është konstatimi jemi, po është i dhemshëm, dhe jote se i arsimtare, ti zoj. Në si okej, profesoresh, është, e po, tash. Shemseddin Dreshaj që kryeson këtë komision ka propozuar që ky mekanizëm të mbajë takime çdo të premte në orën 13:30 e me këto u pajtuan deputetët prezent nga të gjitha partitë opozitare.